Unë dëshmi kohe. Është libri që përmban rrëfimin dhe dëshminë e Reshat Nurbojës nga Peja për masakrën e Dubravës dhe për jetimet e tij në disa burgje të Kosovës dhe Serbisë. Nurboja, i mbijetuar i masakrës ndaj të burgosurve shqiptar, është kthyer për herë të parë në vendin e vrasjeve dhe torturave sistematike për të përballur me peshën e kujtimeve në një intervistë për Kallxo.com. Aju Burgos me 25 korrik të vitit 1998 si pjesëtar i Këshillit të Emergjencës së Pejës, që ka pasur për detyrë të ndihmojë ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe pjesën tjetër të popullatës shqiptare në zonat e luftës. Pas arrestimit, ai ishte dërguar në burgun e Pejës. Pastaj e kanë transferuar në Mitrovicë dhe pasi që është dënuar, e kanë sjellë në Dubravë, ku ka përjetuar atë që ai e quan masakra më makabre ndaj njerëzve të pafajshëm dhe të pambrojtur. Duhet të cekim përpara, këtu kanë pas flutërimet NATO-s dhe ne që kemi qenë në paviljonin C, që ka qenë paviljoni izolum, ku e kanë trajtu kënse të burgosurit pak ma të rrezikshëm, i kemi pa nga drejtarja që po flutërojnë dhe ka pas burgosurit që kërkonin dhe lutnin aeroplanet e NATO që të na bombardojnë dhe të na shpëtojnë nga ky makt që i kena përjetu pothuajse për çdo ditë në burgun e Dubravës dhe një lutje këtill. Bas 2-3 dite me 19 maj, NATO zotin e ka pat arsyeshme dhe i ka bombardu 2 paviljonet. Ai tregon se kur është bombarduar paviljoni në të cilin ka qenë ai, gardianët serb janë larguar dhe i kanë lënë të mbyllur në qeli. Ne ku kemi qenë për mbyllur prej detonimit madh, disa dhoma, dyrt janë hap, se ka qenë bombardim shumë i madh, edhe detonimi i madh dera e qelis janë hap dhe ne jena mendu që t'i hapim t'i ndihmojmë njëri tjetrit. Kështu që me ato mundësi që i kena pas me shtyrje apo dika tjetër, jena mundu t'i hapim ditaret. Mbas një gjysore një orë na kanë ardhur të burgosurit nga paviljoni B që kanë qenë më të lirë dhe me kazma apo dika tjetër e kanë hapë derën e madhe që ka qenë prej hekurit dhe kështu që njëri tjetri pastaj kena fillu t'i ndihmojmë. Unë me rastin tem kom shkuj, kom vizitu gjitha qelit për me këqyrë mos ka mbet dikush prej bombardimit, kur jam shku në një dhomë mbi vrojtuse ku kanë qëndru gardianet, aty kanë qenë 3 të vramë. Unë me kom pat arsyeshme që mi marrë me qit jashtë, se kom mendu që mund t'i ndihmojmë apo dika tjetër, edhe i kena qit në vendin e Gjelbrum, këtu që ka qenë një park i Gjelbrum para paviljonit. Në atë kohë ka ardhur ish shefi i sigurimit këtij burgut, Miki Vidiqit nga Peja, që ka qenë komandanti i sigurimit këtu, dhe më ka thonë pse i kom ek të vrarim, pse i kom qit aty, pse duhet më ardhë departamentet përkatëse që të verifikojnë dhe më ka detyruar që me kthy atë të vramin në dhomë ku është dhe nikosisht nuk e harroj kur më ka thonë apo sheh çka po ju bojnë miqtë juaj amerikan, po dojmë ju vrojë gjithë edhe sigurisht do t'ju vrojnë gjithë. Sipas Nurbojës, ka ekzistuar një strategji për t'i vrarë të gjithë të burgosurit shqiptar. Pas datës 19, në datën 20 kanë qenë lirë. Gardianët serb këtu nuk kanë guxuar të hyjnë për shkak frikës që prej bombardimeve të NATO-s. Dhe neve na kanë lënë të lirë dhe na kanë sugjeruar dhe na kanë treguar bëni ju çka do, gjinduni, këshirni ku ka në për paviljone apo dika tjetër, gjeni ushqim, përgatitni ushqim dhe ndihmoni një tjetër për arsye se ata s'kan guxuar të hyjnë, po kanë hyrë vetëm kur kanë dashur me bë masakra dhe vrasje. Kur kena fillu të vrapojmë, t'ikim apo dika tjetër, pas disa sekondave pas bombardimit, vinin pjesë të lastres, gurit apo dika tjetër, ja kpuçin komën, dikuj kokën, pengesë dhe prej gjakdera të mëdha ka pas vdekje më tepër, se sigurisht kish pas një kujdes shëndetësor, ndoshta në nivel më profesional, disa prej tyre edhe kanë pas mundësi të shpëtojnë. Dhe në këtë mënyrë, për këtë arsye, do të thonë prej NATO-s, prej sulmeve të NATO-s, jo neve që na kanë sulmu, po i kanë sulmu burgun edhe kazermën që i kanë vendosur ata andej dhe ushtarët paramilitar të gjithë që kanë qenë përreth burgut. Dhe në ato 2 bombardime, në ato 2 kanë vdekur 19 dhe disa 10 të tjerë janë plagos. Nurboja kujton se gardianët serb kanë qenë të pamëshirshëm. Ai tregon se si serbët kanë detyruar shqiptarët të këndojnë këngë nacionaliste serbe, duke i rahur dhe duke i quajtur qetnik. Ai tregon se disa nga shokët e tij u vetvranë sepse nuk mundën t'i durojnë torturat. Një nga ata të Burgosit, s'pi përmend janë për arsye se është shumë dishme, në atë paviljon e ka varë veten.
Nurboja thot se masakra e Dubravës nuk ka ndodhur vetëm në disa ditë apo në disa data. Ai thot se prej kur janë sjellë të burgosurit në Dubravë, aty kanë filluar torturat, të cilat ai quan më të këqija se vetë vdekja. Dhe ne kena filluar nga çdo kusht të vim, nga çdo anë i këtij burgu të vim edhe të rreshtohem këtu. Para se mu rreshtu, ndoshta se kena qenë të rreshtuar gati për te murit. Kanë filluar edhe mbi muri kanë filluar të na gjuajnë me pushkometrolez, me mina hells, me bomba dore, me gjithçka dhe çdo kush ndur Zotit edhe ndur fatit jena kthy, kena tentuar me pështu. Një numër shumë i madh prej tyre ka dalë i vdekun, disa dhjetra qindra tjerë kanë qenë plagosur, unë vetë kom qenë i plagosur këtu, dhe kom shku zhvar deri aty poshtë, kom ra. Pastaj kolegët më kanë marrë dhe më kanë çuar deri në stacion për me jep ndihmën e parë, dhe me atë rast, sipas njohurive që i kena na, për arsye se edhe që kom qenë i plagosur, kom qenë në kontakt me këta të burgosit, më kanë treguar që kur i kanë numëruar të vrarët, me këtë rast kanë dalë 99 të vrarë. Ai thot se ato ditë të gjithë janë munduar të gjejnë forma të ndryshme për të shpëtuar. Madje disa nga shokët e tij kanë hyrë edhe në pusetat e burgut. Në burgun e Dubravës, individi është i paransishëm. Këtu janë krejt burgosët, ata janë eroj të vërtet, po pa marrë parasysh gjithë që vërtet në ato rrethana e ka ruajtur dinjitetin e shqiptarit dhe nikosisht të njerëzores, për arsye se pa marrë parasysh gjithë në atë rrezik, për arsye se gjyshi me snajper apo me dika tjetër ata kanë rrezikuar jetën, të ndihmojnë plagosurit, të tërheqin plagosurit, të kujdesen për plagosur dhe nikosisht pastaj kur na kanë lënë të lirë, të kujdesen për ushqimin tonë, për arsye se kanë kontrolluar krejt pavionet dhe krejt ushqimi që kanë qenë, burgosit e kanë përgatitur për burgosurët tjerë. Pra po duhet me përtëcu, gardian ka qenë frigacak, policia sërbe edhe krejt që ka qenë për qef, s'kanë guxuar të në burgun e Dubravës derisa kanë qenë të armatosur. Pastaj kur kanë qenë të armatosur në drejtim kanë ardhur me vrarë. Pas asaj dite, ai kujtojnë se gardianët serb u kanë thënë që të mblidhen në fushën e sportit, ku për çudi thosë se janë sjellë mirë. Na që kena qenë pranë ditare, se kena ndi kur kanë bisedu me Tokivoki, me radio lidhet e tyre, thëshin që ka ardhur uri prej Beogradit që ta ndërprejmë aksionin. Ne gjithë burgosit atë e ndigojshim. Këta që kanë qenë këtu burgosit nuk dëshim me pranu, mirë po ai shefi tyre po duket kanë vizitruar ajo ndjen që friga prej Beogradit dhe e kanë ndërprej aksionin. Dhe na drejtim me njerë ata për çudi, është mentalitet vetë e tyre. Krejtësisht e kanë ndru qasin e tyre ndaj neve. A do një duhan, mos u frigani, krejt kur gjo s'ka u bo kjo ka kalu. Ajo ka qenë vërtet dinitet katastrofë me përballu gjithë ato. Kanë fillu me jep duhan burgosurve dhe na ka thonë shpërndohemi. Tek nesër të thirrem në ora 8 mëngjes, edhe pastaj të shkojmë në për burgu ku i kanë planifikuar, na kanë dërguar në për Lipjan. Gjatë rrugës, ky Bata Bullatoviçi me ata tjerë që kanë qenë përgjes për transportin tonë atje, i thekë vozitëve në atë autobus ku kom qenë edhe une, nëse sulmon NATO, gjejeni humner, kthete prej autobusit edhe gjuja autobusit me këta zguxojnë me mbet gjallë asnjë. Do të thonë këto kanë qenë ato planifikime të këtilla që në çdo formë, po çka e kena pas një satisfakcion, ne vërtet e kena pas vështirë, po kena pas edhe las kur e shishim policë, ushtar edhe gardian apo krejt serb që u frigojshin vetë ne më shumë se ne që na kona gjendje nga bombardimet e NATO. Dhe aeroplani NATO prej burgut Dubravës deri në burgun e Lipjanit na ka përcjell krejt kohën. Nurboja thot se pas burgut të Lipjanit, disa nga të burgosurit i dërgua në burgun e Nishit e disa në Požarevc të Serbisë. Dhe se gjatë rrugës, gardianët serb kanë lejuar civilët të hyjnë në autobus dhe t'i ofendojnë, t'i pshtyjnë e t'i rahin të burgosurit. Ai thot se edhe në burgjet e Serbisë ka pasur tortura dhe për Nurbojen ato përfunduan vetëm me lirimin e tij me 26 korrik të vitit 2000 nga burgu i Mitrovicës së Sremit në Serbi. Imbjetuari kërkon me ngulm që masakra e Dubravës të zbardhet, të dënohen keqbërësi duke u bërë thirrje institucioneve të Kosovës dhe atyre ndërkombëtare. Masakra e Dubravës mund përsëritet edhe dika tjetër dhe këtu duhet dënohen kriminalët që e kanë vepruar për arsye se masakra e Dubravës në për gjitha predispozita apo paramasat ligjore drejt për së drejti është gjenocid ndaj të burgosurve për arsye se është organizuar nga shteti, u zbatuar nga shteti
dhe për këtë arsye edhe shteti serb duhet përgjigjet për këtë masakër. Nurboja e ka përfshirë dëshminë e tij të plotë në librin e quajtur Unë dëshmi kohe, ku përshkruen me hollësi të gjitha përjetimet e tij. Në pritje të veprimit të institucioneve për të zbardhur këtë ngjarje dhe duke shpresuar në dënimin e autorëve, Nurboja mban librin e tij në dorë, me shikimin nga vendi ku shumë nga shokët e tij nuk dolën të gjallë.